Miqtë dashur, ju përshëndes dhe ju uroj një ditë të linjaft të bukur në shoqërinë e Reze Dielli. Mirë se erdhët. Do të jemi edhe ditën e sotme në programin ton me rubrikat, rubrika astrologjike e para, gatimi dhe më pas bima dhe shëndeti me doktor Ylli Merian. Do të flasim për alergjitë e stinës, kura më speciale popullore me bim dhe me çajra, se si mund t'i shmangni këto simptomat që ju bezdisin tani në pranverë. Por kjo javë, më tha Jorgo Pulla, është një javë shumë e rëndësishme për të marrë vendime dhe që do të ndikoj për gjatë gjithë vitit pikërisht me vendimet që do të merren këtë javë. Këndvështrimi astrologjik sipas Jorgo Pullës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, kënaqësi. Pse kjo javë është kaq shumë e rëndësishme në këndvështrimin astrologjik? Është shumë e rëndësishme në, po të flasim në bazë të shenjave, në ekonomi, në dashuri, në fillime të reja, në çështjet që duam të bëjmë ose mendojmë, është duhet të jemi shumë të vëmendshëm, duhet mendojmë tre herë të vendosim një herë. Dhe pikërisht, po flasim në rang global, po kemi thënë dhe i themi shikoj çfarë po ndodh. Ka është një periudhë që vërtet kemi deri në kemi shumë vite që do të ndikojnë, por deri në dhe prilli është mjaft i vështirë, duhet pasë kujdes. Dhe do dëgjojmë tani ajo çka është më e madhja, që nuk është dëgjuar në vitet 100 vitet e fundit, po të flasim, ka të bëjë me sekrete. Okay. Është një javë e sekreteve të mëdha. Hëna në Akrep, jep një mundësi dhe jashkëndësh Plutoni dhe Urani janë problematikat numër një që ndikojnë, që shkaktojnë të gjithë dhe do shkaktojnë, të këto kanë, po, do flasim një dit tjetër që të kemi kohën që të spjegoj, kur ka ndodhur, këto gjërë që po ndodhin tani, është, kanë qënë planetet në atë ko, në 1900, në 1950, në 1974, në 77, në kohën e përpara, dhe kështu që këto ndikojnë dhe tani. Kur themi java e sekreteve të mëdha, këto sekrete dalin në pah? Dalin. Zbulohen? Do zbulohen dhe do kemi shumë gjëra që është për të ardhmen për disa, është për të ardhmen, sidomos do të jenë shumë të kujdesshëm. Ka një shenjë që preket shumë këtë javë, që është nga dalja e këtyre sekreteve? Dash akrep ujor. Dash akrep ujor. Duhet të kenë shumë kujdes se kanë akoma kohën e tyre që mund t'i zgjidhin trokasin diku. Po të vini re kur them. Me 10 ditësha i ndajmë dot, cilat 10 ditësha mund të jenë më të vëmendshme. Po dashi ka 10 ditësh i parë. 10 ditësh i parë i dashit. Akrepi ka 10 ditëshin e tretë. Ujori 10 ditëshin e dytë. 10 ditëshin e dytë. E qartë. Duhet pasur shumë kujdes dhe në përgjithësi duhet të jemi shumë kujdesshëm ku flasim, ku bisedojmë. Sepse dikush tjetër na vëzhgon pa dijenin tonë. Kjo është e gjithë historia që ndodh. E kuptoj. E po të vëmë re tani, njerëzit të komplet janë paksa në dilema, në gjëra, por nuk janë atë të anës të konspiracionit ose që flasin ose bëjnë ose bëjnë negativitetin. Jo, nuk ka të bëjnë. Janë gjëra që po të vëmë re, në disa raste flasim gjëra që s'kanë lidhje fare me realitetin, por flasim me këmbë, timi me këmbë në tokë, të dimë çfarë bëjmë, asgjë nuk ndodh. Okej. Atëherë do të jemi të vëmendshëm për çfarë themi. Një javë shumë e rëndësishme. Le të fillojmë tani me të gjitha shenjat duke shpjeguar pak a shumë karakteristikat e kësaj jave, duke filluar me dashin e me radhë. Shenjës së dashit, sa thamë në fillim të emisionit, por meqense flasim për 10 ditë, por meqense 3 ditë që duhet të jeni kujdesshëm për këtë pikë, në lidhje me vendimet që mund të merrni dhe në çështje që ka të bëjnë me punën aktuale që keni, sepse do bëni objekt bisede për një punë që ju keni në vend e kyçe, është më shumë se sa një nën punë si thjesht, do të keni shumë kujdes sepse dikush tjetër ka bërë një gabim shumë të madh në administratë ose në punë dhe juve mund të merrni përgjegjësitë që nuk keni faj fare. Prandaj shikojeni edhe një herë gjatë kur keni firmosë çka keni bërë, sepse keni kohën akoma, juve të zgjidhni këto gjëra. Dhe është pikërisht kjo javë do të jeni shumë të kujdesshëm dhe në lidhje me çështjet e anës ekonomike financiare, nëse bëhet fjalë për një çështje ekonomike, çështje bankash, është mirë ta bisedoni që të dilni aty ku juve dëshironi. Kurse për sa i përket çështjeve që lidhen me anën shpirtërore, sidomos lidhjet me pengesa, problemet që keni pasur dhe 10 ditë i tretë me një peshore apo luan, është një kohë shumë e përshtatshme për ta zgjidhur këtë problem ose konflikte që mund kanë pasur, më përpara është koha tani për ta zgjidhur. Vjen tek shenja radhës që është Demi. Të shenjës së Demit, shenjë e tokës, dhe ndikimi planetar është pikërisht në këtë periudhë, është një periudhë mjaft në dilema të mëdha, në çështje të mëdha që kanë bënë, por do të jeni të kujdesshëm vetë 10 ditë të dytë, sidomos në fushën ekonomike. Nëse dëshironi ose keni mundësinë të pregatiteni, motoja për këtë javë për juve është eci avash sepse nxitoj.
edhe pse grindjet, problematika të ndryshëm, apo hëna e plot e datës 18, që është akoma në ndikim tek juve, u jep një mundësi që të zgjidhni mes të vështirës apo të pamundurës, ose më mirë mund zgjidhni të vështirën, sepse mund t'ja gjini anën që juve të arrini në atë ku juve keni, ku pretendoni dhe doni që të shkoni. Në lidhje me çështjet që kanë vënë me punën aktuale, edhe pse do të keni lëvizje nga vendi i punës, juve të shenjës së demit, nuk keni pse të shqetësoheni për një arsye, sepse dini shumë mirë çfarë bëni dhe ku doni të shkoni në lidhje me çështjet e punës apo të karrierës, sepse demi është gjithmonë në karrierë, ka ndikim shumë të madh në fushën e tyre, por gjithashtu në anën shpirtërore do të jenë të vëmendshëm, sepse nga një sekret që mund të dalë, duhet ta bisedoni me njëri tjetrin, me atë person që keni përballë, mos futni njerëz të tretë se do keni probleme, zgjidhni me njëri tjetrin, sepse është një problem shumë i madh që do dalin mbi sipërfaqe gjëra që nuk janë dëgjuar shumë kohë përpara. Prandaj është pikërisht kjo javë. Kush ka probleme ose keni probleme, mund t'i zgjidhni me këtë, sepse është pikërisht kjo javë, mund t'i zgjidhni gjërat ku juve doni dhe keni mundësinë për t'i zgjidhur ato. Shkojmë tek shenja radhës, janë binjakët. Shenja ajrit, Mërkuri. Mërkuri është planeti i komunikimit. Megjithëse juve drejtësia drejtësi nuk ka lumë që ka. Juve e keni. Është bërë një padrejtësi shumë e madhe të juve shenjës së binjakëve dhe tani jeni në një dilemë çfarë doni të bëni. Mos vallë jam unë fajtor, thoni, në çështje pune, mes kolegëve, apo dhe në çështje që kanë të bëjnë me udhëtimet. Edhe pse do keni një udhëtim, mund të ketë shtyrje kjo udhëtim që do të bëni, në qoftë se keni të bëni, sepse binjakët zakonisht në shtetet si është Suedia, Gjermania, apo Amerika, është indikim tani, nuk, jo për arsye të luftës, por për arsye të kohës të momenteve që nuk janë të përshtatshme, pra të jeni të kujdesshëm, mos u nxitoni, keni kohë në dispozicion që të bëni ta shtyni për një moment tjetër. Në lidhje me çështjet ekonomike financiare, është një moment që juve problemi i 10 ditëshit të tretë në çështjet financiare në anën ekonomike ka një ndikim shumë të madh që duhet ta zgjidhni pikërisht tani. Në çështjet e kreditimeve, në lidhje me disa biznese që duhet të bëjnë, ta mendojnë edhe një herë prapë nisin një biznes. Ta mendojnë edhe një herë sepse është një periudhë jo fort e mirë për të bërë biznes në këtë periudhë, sepse është një periudhë që ka ulje teknike të veta dhe ndikimet janë paksa të mëdha në përgjithësi. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, një lidhje me peshk dhe virgjëresh duket se është drejt përfundimit të anës pozitive dhe mundësit janë të mëdha që juve të arrini atje ku dëshironi. Nëse keni një problem shëndetësor të rritjes të dytë dhe është mirë që këtë javë ta shikoni sepse është kohë e mirë për shenjat ajrit që mund ta rregullojnë gjë të tillë. Vijojmë tek shenja e radhës që është gaforja. Për ju që se ka forës duket se ndikimi i hënës në akrep dhe ndikimi i djelit gjithashtu, një jashkëndësh që bën me Plutonin, do të thotë që jam në gjëndje të i përgjigjen gjithë shkaje, por nuk pranoj humbjen. Atëhere, do të thotë që vërtet e drejta do të triumfoj, t'jeni të bindur për këta, por mos o nxitoni në fjale që do të thoni, sepse dikush tjetër regjistron dhe juve dilni me humbje nesër pas nesër. Gjërat që dini shumë, është mirë që të flisni pak, jo shumë, pak e sakt. Dhe nëse dini, aq më mirë, është një armë fuqishme për juve që ta përdoni dikur në një moment tjetër që të dini shumë mirë, por është mirë sepse juve të shenjës së gafores, jeni të familjes, jeni të punës, jeni të realitetit, por koha ka treguar që këtë periudhë është një periudhë mjaft problematike dhe duhet keni kujdes në lidhje juve që jeni sipërmarrës ose juve që keni një trual ose një pasuri të palushme ose do të jepni për siç jepen këto me qira ose jepen për pallate, për gjëra ose japin para në dorë për të rregulluar këto gjëra. Kto është problem se mund humbasin. Dhe do të keni shumë kujdes, mos merrni jepni kapare pa qenë të sigurt, sepse asgjë nuk është e sigurt nëse nuk keni një dokument ose diçka. Sepse juve që keni pasur probleme në 2010-ën, në lidhje me pasuri të palushme, do ta zgjidhni pikërisht tani, duke filluar, që ka filluar më 14 mas ka filluar gjëra të ndryshojnë në raundet në ndryshime të reja globale dhe kjo do të visi përgjithësi dhe plotësimi do jetë më vonë se do të kemi, do flasim për çfarë do ndodhi, por ka dhe indikim shumë të madh tani. Të keni kujdes dhe ato që do t'i merrni, t'i merrni sepse ju takojnë, jo sepse ju po ju bëjnë nder. Ktu e kam muhabetin dhe keni kujdes në këtë drejtim. Në lidhje me çështje shpirtërore, ju shenjës së gafores, një indikim që ka të bëjë me shigjetar, dash apo peshore, me peshore sidomos, zgjidheni, sepse është peshorja, është shenjë dashurisë dhe e së ardhmes në jetën tuaj. Vijojmë tek shenja radhës, janë luanët.
Por ushë se Luani të duket se disa ndryshime që keni tani në këtë periudhë, është një mundësi shumë e mirë, sepse ndikimi i diellit, duke pasur parasysh në jashkëndësh që bën me Merkurin, planetin e komunikimit, por dhe Jupiterin në planetin e fatit e zgjerimit, nuk duron shumë që të majnë gjërat të vinë avash-avash, por do shpejtësi. Megjithëse juve jeni në kohën e duhur dhe mund të bëni disa ndryshime në punën tuaj, ose një shtesë në biznes, por me kujdesin më të madh nëse keni juve një pasuri të palushëm për veten tuaj. Nëse doni të shisni, bëni një shitje ose ta publikoni në rrjetet sociale ose aty ku bën reklamat për shitur një diçka, është mirë për këtë javë, sidomos të njëjtën, të shtunën dhe të diellën. Kurse në lidhje me çështje shpirtërore, duhet pasur kujdes, ka dhe një gzim, por në rastet konkrete duket se tani me një ujor me shigjetar është aja dhe zheja për të stabilizuar këto gjëra. Në lidhje me çështje që kanë bënë me një çështje lidhje me persona të tretë në punë, kujdes, mos flisni më shumë, dini shumë juve, por pak e sakt. Vijojmë tek shenja radhës që është Virgjë Resha. Për juve të kësaj shenje, jeni në rrugën tuaj më të mirë të ndonjëherë. Mirë po, disa persona paskrave, persona që ju flasin, dhe juve i merrit e mirë qëna. Jo më lartë se pardje, ka filluar një ndikim tek juve dhe jeni pak në dilemë. Vallë ku nga doli kjo informacion që vetëm unë e dija dhe dikush tjetër. Është shumë e kollajt të mësohet nga se vinë. Por të dini një gjë, sepse shumë i kthjellë dhe del uji nga burimi, por turbullohet rrugës. Tani mos u merrni pse kush e turbulloi, por prisni pak sa të kthjellohet. Do kuptoni shumë gjëra. Në çdo lloj fushe, në ekonomi, në dashuri, në ju keni një lidhje ose jeni për të filloni një lidhje të re ose jeni njohje, ta ktheni në lidhje serioze. Keni momentin tani. Por në çështjet ekonomike financiare dhe jeni shumë të angazhuar tani kohët e fundit, do ishte mirë të bënit dhe një vizitë, sepse shëndeti është i pari, pastaj është ekonomia. Në lidhje me shëndetin shikojeni pak se keni lënë pas dore. Gjithmonë të vigjëse kanë ndikime në lidhje me kokën, në lidhje me sepse kjo varet pastaj edhe nga veshkat apo gjëra tjera, kjo varet nga historia mjekësore. Do ta flasim ne këtë. Por ka të bëjë diçka tjetër sepse e prisni për të rregulluar disa gjëra juve, mund të dalë një udhëtim i papritur për ta realizuar, nuk është për të keq, mos e keni kështu këtë. Por kujdesuni për gjërat që doni të bëni dhe gjërat elementare, sepse juve shikoni gjërat e vogla dhe kjo është ana më pozitive juaja për të stabilizuar aty ku dëshironi. Në fushën ekonomike financiare, edhe pse aska smarohet tek juve, edhe kjo javë, por kujdesi duhet. Dhe ndryshimet dhe ndikimet që kanë bënë, disa sekrete ruani për muajin që do vi, se ka të bëjë shumë disa gjëra që i dini shumë mirë, por nuk duhet ti nxjerrni të flisni për gjëra, sepse gjërat e mira mbani vetë. Në disa raste shumë njerëz që marrin e nxjerrin në Facebook ose nxjerrin atë edhe ka rastisur vetë, për shembull, dorë për dorë ose dalin fejesa ku diun, janë ndar. Dhe pastaj ka marrë mësysh. Nuk i përsoj më këtyre syrë, dhe është arnja i themine, ose ajo energjia negative që ndikon tek robi edhe pra nuk mund të besoni të syri keq, po thjesht është një energji negative. Është energji negative se e përçon te muri, te gjithë shkaje. Pra ne do të jemi kujdesëm gjërat e mira i mban për veten tënde. Gëzimi është për ishi joti. Sado që ta ndaje me njerëz që të do. Jo me gjithë njerëzit që nuk i njeh. Është mirë disa njerëz, kemi shikuar zotë Shqipëri jonë dashur, ka njerëz me tru, njerëz që kanë shumë që shkruajnë dhe bravo i qof, nuk po themi emra, se kemi të drejtën, por a kjo më kënaqi nganjëherë, nuk fara shoh rrjete sociale unë, por vin disa mesazhe që është kënaqësi. Por do doja, nuk është kënaqësi një që e shikon edhe me të vërtet thotë njëra që un kam xhenë sociale, kam biseduar, kam bërë në fund fundit nuk vajtën as 2 muaj, ka mirë pafshim. Pra do të pasë shumë kujdes këtë gjë. Vjen tek shenja radhës që është Peshorja. Për peshoret në fakt, peshoret kanë një indicie për rritje në detyrë, por do të keni kujdes nëse themelet janë të rëndësishme për nisjen e objektit. Nëse themelet janë të forta dhe dini shumë mirë se juve e keni hapur këtë themel, atëherë jeni në rrugën e duhur. Kujdes, nëse nuk e dini, mos i hyrni detit kam. Unë të rësëm, bënë si dojë përësëm së tuaj. Një qështje ligjore, që do bëhet objekt bisede tani, dhe një qështje që do dalin pa shumë gjëra të pa pritura, sepse ndryshimi, se afërdita është për një parave e i dashuris, këtu du të keni shumë kujdes, sepse shumë fjalë do fliten, shumë gjëra do dalin, nuk është në të mirën e gjithë njëri u që do dalin sekrete, pa marë drejta të urgu diun,
kaj që kërkohet shumë kujdes dhe vëmendje. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me ekonominë, financat, në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me disa gjëra të tjera, përgatituni për gjëra më të mëdha, ju vetë shenjës së peshores, sepse do të përballeni me diçka të vogël tani, por e keni mundësinë që ta anashkaloni. Shkojmë tek shenja e radhës, që është akrepi. Për ju që është akrepi të, është një javë që do lodheni shumë, është një javë për gjitha shenjat në fakt, por juve e keni paksa, siç e thamë në fillim të emisionit, për sa përket punës tuaj aktuale. Dhe me pa të drejtë do t'ju marrë një të drejtë tuajën, që ka të bëjnë me një punë që e keni pruar një firmë për supozohet, e keni ishte drejt falimentimit. Juve në qendër që jeni akrep, e keni çuar deri atje që ata përfitojnë. Mirë po tani ju duken shesh me lule dhe thon e di se puna ne nuk duam tani më do heqim disa punonjës, disa administratës dhe do të përzan domethënë këta njerëz që kanë kontribuar. Dhe ky nuk ju njihet këtyre njerëzve dhe do shpërthejnë me të drejtën e tyre. Por është një moment tani që juve të përgatiteni për këtë gjë, unë ju them dhe dëshikoni dhe vetë, prandaj në përgatitje që do bëhen, në gjëra që do të keni, do t'ja dilni mban dhe njerë ata që do t'ju përzën dhe lumë ata që do t'ju marin. Me firmë, me vullë, Jorgo Pudo, nuk e them shpesh, por juve e keni këta. Prandaj nuk keni pse të shqetësoni fare në lidhje me punën apo ekonominë. Disa para që nuk e keni marrë akoma, nga një çështje shtetërore, do ta thosha, por kjo varet nga njerëz ose nuk punojnë me kapacitetet e plota që punë të shtetit ose nën punësit ku diun, por jeni drejt e një përfitimi. Kështu që bëni pak durim. Në lidhje me çështje shpirtërore, këtu të ndaloj pak, bëni pak kujdes dhe vëmendje në gjërat që doni, sepse është një moment mjaft pozitiv në fakt, por keni edhe një mundësi shumë të artë, një rikthim nga e shkuara me jo fajtor që jeni ju, por kur kemi një lidhje janë të dy fajtorë në fakt, kjo do thotë që e keni këtë, por megjithatë tani është momenti më i mirë për ta zgjidhur, sidomos akrep gaforre, akrep luan. Është diçka mjaft e madhe dhe mund të përfitoni dhe të arrini deri në finish. Vijojmë tek shenja e radhës që është shigjetari. Për ju që është shigjetari, ajo që do keni në bazë komunikimin dhe çështjet ekonomike. Në lidhje me çështjet ekonomike është një moment tani mjaft pozitiv për të zgjidhur një ndikim shumë të madh në lidhje me bankën, në lidhje me çështjet pasurisë paluajtshme, në lidhje me disa ndryshime që do bëni në punën tuaj ose lëvizje që do të keni, është koha më e mirë për të stabilizuar çështjet ekonomike tuaj, për stabilizuar gjërat që doni dhe shumë gjëra të tjera që do të shikoni që do të realizohen dhe do stabilizohen, sepse është momenti më perfekt për juve të kësaj shenje, sidomos në lidhje me anën shpirtërore, diku nga nëse nuk mbahen, po sot mbahen edhe katër xhonën, po mbani një që tieni sakt se sa dy që të rrezoheni. Keni kujdes, mos u nxitoni. Motoja për juve të kësaj shenje është eci avash sepse nxitoj. Vijojnë tek shenja radhës, janë bricapët. Bricapët në fakt fjala kyçe për juve është ekonomia, si të stabilizoj dhe të jem i gatshëm për problemet që mund të has gjatë rrugës. Atëherë megjithatë, juve keni një anë tjetër të çështjes ekonomike, plus asaj pune që po bëni, do të dalin diçka tjetër që do të përforcon ekonominë tuaj, disa para që mund t'ju vinë nga një punë e dytë, e keni mundësinë këta, jeni drejt bisedimeve për këto gjëra dhe është mundësia shumë e mirë tani. Jo më lart se para 3-4 ditëve e keni marrë një lajm shumë të mirë, shfrytëzojeni të mërkurën. Të mërkurën e tutje është diçka shumë e madhe për Bricap, se kanë mundësinë në anën ekonomike financiare dhe pikërisht edhe plus kanë çik me probleme me kohën këta, sepse janë në një punë për shkakun dhe duhet gjendë kohën ti të përshtaten dhe asaj tjetër që do bëjnë dhe kanë mundësinë, sepse është mundësia tani që juve të përgatiteni për gjërat që do të bëni, të arrini qëllimin tuaj, sepse juve keni vujtur shumë në çështje ekonomike financiare. Keni pasur shumë probleme nëse do të marrë në vitet e shkuara, apo edhe shumë gjëra të tjera që i keni tani etutje mund të stabilizoni. Në fushën shpirtërore, edhe pse keni pasur mjaft debate me të dashurin tuaj, dhe edhe pse keni pasur vajtjarë, grindje, iku, erdi përsëri, pra bashkë, pra të ndarë. Po kjo nuk do të thotë që juve do ngjeleni kështu. Do keni edhe këtë javë me pak probleme në gjëra të ndryshme, por do ta zgjidhni. Stabilizimi që do të keni juve është pikërisht do duket kjo javë, sepse kjo është java e fillimeve të gjërave të mëdha, siç është dashuria, siç është ekonomia dhe vazhdimësia. Shkojmë tek shenja e radhës, që janë ujorët. Por ujorët ka thënë në fillim të emisionit për problemet që ka të bëjnë në lidhje me sekretet, në lidhje me çështjet punë, në lidhje me disa gjëra që do dalim sipërfaqe në rolin drejtuese, më tepër do të thosha, do të jenë shumë kujdesshëm se kanë kohë deri mërkurë tani, nuk e them këtë si kohë, por gjatë gjithë javës do të kenë kujdes. Do të kenë kujdes se ti përgatiten gjërave sepse nuk është e drejtë ajo që po do të ndodhi me këta. Të dashit e ka krepit dhe kujori, nuk është e padrejtësit që janë bërë, dhe është me të drejtë që ti ke firmos një kontratë me dikë me kaq dhe thotë që është punë do pishim kontratën.
Dhe lekti ke për të marrë, nuk i për i merë. E për tani, si bje? Jemi fajtor për të tjetër që ka bërë. Jo. Prandaj, ju vetë shërës ujore, do të keni shumë kujdes dhe vigjilen për gjëra. Nëse do t'ju ofrohet një ofertë pune, në lidhje me një administrat ose punë privat, ose prisni pak, mos u nxitoni. Prisni, sepse sa të kaloi kjo javë, se nuk është, mirë do ta dëgjojmë, tu do jemi, kur vim javën tjetër, do flasim për këtë javë që do kaloi. Është një javë e vështirë, një javë e lodhshme. Përsa për këtë gjërave që ndikimeve që ka të bëjnë për juve, në punë, në gjëra të ndryshme, edhe ju keni në administratë si do mos, si keni vullën dhe firmën, mereni në gjepë, mos e lini në zyrë. Thëmë bërë si të dojë barëzëmës të uesë, përse, diçka mund të ndodhi, se do dalë si përfaqin për gjera. Tani e kuptuam si që do ndodhi. Êshtë problemi madhë. Dikush do vullosi pa të drejtën. Edhe të kdashi, edhe të kakrepi, edhe të kujori. Pra ndaj do të shikojnë letra... Mereni vullon me vete, do të në shpirtë. Me vete, me vete dhe... Në anën në shpirtë rore. Do shikojmë se ka ndodhur, e tani do dalim si përfaqin. Tani kam përdalë, e shikojmë në të rizodë e imi. Në lidhe me qështë që kanë të bëjnë me një ndikim shumë madhë anës shpirtërore, ujor, akrep, binjak kanë ndikime shumë të mira dhe mund të gjeni një zgjidhje në anës shpirtërore. Shkojmë të fshenjë radhës e fundit, janë peshqit. Peshqit në faktë mbahen shenjë para zodiakut për vitin 2022, që posa ka filluar, por me gjitha të tani, deri në fund të prillit, fillimi majt e kanë pak sa të desat stabilizohen në ambjendet e reja. Se ka fillon diçka të re, po. Fillon diçka të re. Po, në lidhje me punë, lidhje me karierë, kanë vojtur shumë në faktë, shenjës e peshqeve, të tre dhjetë që pa pandarje, por pak gëzimi me i madhë të peshqe dojnë këta që janë në diasporë, sepse peshqit gjithmonë, lidhën shumë për shumë vendet nordike, lidhën shumë për shumë edhe në Europë, por në Europë kanë Gjermania, Anglia, të shenjës e peshqeve, ka një ndikim kaq të madh, që në përmjet një avokati kanë 5 vjetë, 6 vjetë, 10 vjetë për marri dokument. Mi po, këtë për javë dhe javë atjetë që do vinë, 3 javë, ishte një ditë që i pje, 3 javë, ka një ndikim, ka ishte madhë, sa që mund vendë avokati që ta marri dokumentin. Dhe është diçka shumë e madhe, dhe përna bini pasi uve dhe shenjës e peshqe që jeni në këto shtete, ka një ndikim shumë mirë pozitiv në vazhdimësi. Për lidhe me familje, ka një diçka shumë të madhe, sepse jeni në pritje të një familje, në lidhe me vizitat të ndryshme, doktori thot jeni në regull, këte nuk në realizohet, por me kjesë ndikimi planetar, favorizimit që kanë të bëjnë tani, është një moment shumë mirë, mund të rifilloni dhe njerë diçka në doktori juaj personal, mund të shikoni dhe të realizoni një ëndër të lënë në shqirtar. Mundësit janë shumë të mëdha, për juve që jeni në pritje për një lidhje, apo njohje, keni një njohje, do të këtë një lidhje seriose, është një moment për të realizuar të mërkurën, të enjten, të shtunën, janë ditë shumë të mira, ose me mblesëri e djela, se ditë e djelit dhe shtuna që është ditë e Saturnit, po kanë ndikime shumë të mira, sepse mund të arrijet një kompromis në jetë, sepse edhe jeta, apo lidhjet, apo martesat janë kontratë, por ne e marim të ndryshem, se varëse si njerëzit janë. Lidhe me qëtë të kanë të bëjnë me vazhdimësin, stabilizimin ekonomik, dhe gjërave të tjera duke se janë shumë pozitive, nuk kam se të më shqetsohen. Por, kujdes, ato që do më manimen, sekretet. Uf, shumë gjëra, the sot, Jorgo. Fush realiteti, së më që të bëjnë. Shumë gjëra për se cilën shenjë, vëmëndje, ja, verëndësishme, shumë rëndësishme dhe kujdes me dokumentat të ndryshme apo me objekte pune të ndryshme. Po, dhe me timonin. Edhe me timonin të tjera. Mirë, për të marrë më shumë informacion rreth shenjës tuaj, sigurisht që është astrologu.lu, faqja më e madhe astrologjike në Ballkan, ja ku e keni të pasqyruar në ekran, ku mund të informoheni për të gjitha informacionet astrologjike, të shenjës tuaj, kombinimet e ndryshme, sigurisht vazhdojnë të porositet masivisht edhe harta astrologjike personale 2022. Astrologu Jorgo Pulla është edhe në Facebook, ku i përgjigjet çdo lloj pyetje tuajën për shenjën tuaj për katse. Të falenderoj dhe të uroj javë të mbarë. Faleminderit. Me disa sekrete të vogla, apo disa frikra që na kryove tani për zbulime... Nuk është frikra, po është për balë sekreke që fitoj e mira. Probleme, dalje në pa, e të tjera, e të tjera. Do dalin, po s'kemi qatë i bëjmë. Të shumë si o të presin të gjitha shenjë. Edhe do të shikojmë dhe javu që vim, do të bisedojmë dhe të shikojmë. Të mos harojmë është për të theksuar dhe një fakt që herën e shkuar, të hënën e shkuar, Jorgo ka përmendur dy data, dy limite, 14 mars edhe 7 prill për përfundimin e luftës Rusi-Ukrainë. Në datën 14 mars filluan diskutimet, bisedimet, të cilat ishin për herë të parë pozitive për përfundimin e luftës, dhe tani pritet dhe thuhet që do të përfundoj shumë shpejt. Nëse do tjetë limiti 7 prill, duhet pa tjetër që ta theksojmë dhe ne të që ti parashikove. Ka vështërsi shumë, tani fillojnë gjëra që
Falenderoj shumë. Vjet të shkuar si kemi parë. Qartë. Falenderoj shumë dhe t'uroj javë mbarshimi të nënarshme, ne kalojmë në publicitet, shikohemi pas pak në kuzhinë me receta shumë të mira për ditën e sotme. Ti kush je? Çfarë kërkon? A e dini rrugën tuaj për të ardhmen? Çfarë dëshironi në të vërtetë? E di çfarë është karta astrologjike për ty? Një rreth i thjeshtë? Një pikturë apo një plan? E di në të vërtetë si ta lexosh? A e di sa ti mund të gjendë në vërtet të gjitha përgjigjet që kërkoni? Harta jote astrologjike është një buzullë shumë e vlefshme, një urisë që ju ndihmon ta merrni drejtimin e duhur për çdo çështje që ju shqetëson. Dielli, rruga individuale e jetës, identiteti unik i çdo personi. Hëna, emocioni, instinktit, marrëdhëniet me familjen dhe sigurisht marrëdhëniet e dashurisë. Ascendentja, ajo që jemi, vetvetja, por si e projektojmë vetveten tonë dhe si tërheqim të tjerët. Mërkuri, si komunikojmë dhe në çfarë masash perceptimi ynë ky planet na tregon, na mëson, na informon. Afrodita, planeti i dashurisë, si dashurohen, sa dashurohen, këtë tërheqni më shumë. Marsi, veprimi dhe dëshira për marrje mendimesh na jep një mundësi më shumë të riskojmë, pa atë që kërkojmë, na bën më të fuqishëm. Jupiteri, na tregon pasurinë dhe bollëku, kur janë mundësitë dhe shanset në jetën tuaj të realizoni një ekonomi të stabilizuar, si të përfitojmë nga vetë momenti ideal, që na përkasim vetëm neve.